Ja simptomat e hershme të tensionit të lartë të gjakut. Njëra ndër simptomat më të shpeshta është dhëmbja e kokës. Pra, nëse keni dhëmbje koke të tmerrshme dhe të papërballueshme, do të duhej që menjëherë të shkoni tek mjeku. Tensioni i lartë i gjakut mund të shkaktojë rrjedhje nga unda. Rreth 17% e njerëzve të cilët kanë probleme me gjakderdhjen nga unda kanë tension të lartë të gjakut. Gjithashtu, nëse vazhdimisht jeni të lodhur por që keni gjumë të rregullt, kjo është edhe njëra prej simptomave që me siguri keni probleme me tensionin e lartë të gjakut. Njerëzit të cilët kanë probleme me tensionin e lartë të gjakut mund të kenë probleme edhe me të parit. Me rritjen e tensionit, shikimi bëhet më i turbullt. Madje mund edhe sy të rrjedhin gjak kur ndodh ngritja e tensionit, sepse kjo çon në pëlcitjen e kapilarve. Shenja më e qartë e ngritjes së tensionit të gjakut është dhëmbja në gjoks dhe rrahjet e shpeshta të zemrës. Kurdo që ndodh ngritja e tensionit të gjakut, mund të shfaqen dhëmbje të ashpra dhe të topitura në pjesën e gjoksit. Nëse vërenin cilindo nga këto simptoma, ju menjëherë duhet të shkoni tek mjeku juaj.